Sot njerëzit kanë ashpërsi në vetvete dhe dështim në jetën e tyre të shumta. Kanë egërsillëk, kanë armiqësi, kanë urrejtje. Një prej sebepeve dyta të adhurimit që e largon egërsinën, sjelljen e vrazhgët në shpirtin e tij në raport me njerëzit është kur njerëzit nuk kanë raport mirë me nanë dhe me babë, s'mujnë më kanë të butë me të tjerë. Prandaj, ai që donë me zbut nefsin e ti, ai që donë me zbut zemrën e ti, ai që donë me pas sjelljen e mirë, atë letë ketë sjellje me nanën e vetë mirë. Thotë Allahu në Kur'an, wa barran bi walidati, wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya, dhe që të jem i mirë ndaj nanës time, dhe ajo më ka bo mu që në mështë jem i ashpër dhe i pa dëgjushëm. Prandaj, në përmjet raport, në përmjet butësijës, në përmjet sjeljes nanës, Allahu ta zbut zemrën dhe t'jep bereqet, dhe t'jep lumëturi, dhe t'jep komoditet. Ka një herë t'hu bereqeti për shkak mos respektit prindrëve. Amo ka një herë t'vjen respekt, vjen bereqeti jetës, t'vjen rahatlëki, t'vjen lumëturia, t'vjen zemrë butësia, vetëm për shkak se ti e kujdeshëm ndaj prindrëve. Prandaj, musliman t'jen atë shka i respektojnë nanën dhe babën. Thotë Zotin Kur'an, në shumë ajete, wa abudullaha, wa la tu shriku bi isheja, wa bil walidejn ihsana. Madhënë Allahu dhe mos i bani shirkë Allahu dhe respektoni prindrit. Prandaj në përmjet respektit të prindrëve, Allahu i zbut zemrat dhe i jep njerëzve jetë të lumtër në këtë dynjo dhe shpëtim në ahiret. Allahu na mundsoft në përmjet namazit, ta largojmë epshin dhe në përmjet respektit prindrëve, ta zbutim zemrën tonë.